E mu gjyshja kur njëtë s'ma kanë shu dorën, vëllavi ka vdek, unë jam rrit, edhe thonë që kur ka vdek vllau, unë jam konë hala ma keq, jeta vazhdon. Jeni rrit të tretë bashkë, të katërt bashkë, apo jeni rrit të ndamë? Jena rrit herë ndamë, herë, po jena bashku, gjatë kohës jena bashku, edhe u rritëm. Nana vazhdon të jetë në koma. Nana në komë, nanën herë me një krevet e herë me një krevet. Dhe më thanë e keni marrë mos një prej spitalit e keni pru në shpi apo? Herë në shpi, e gjatë luftës u kanë me e rana se u dasht me bajt na për male ka kina shku. E, na si fmi me veti të nga se po na mysin sot e po na mysin nesër, po kthena Antigonë se është një histori shumë e gatë, 19 vjeçare, kështu që Antigonë po ta tham shumë seriozisht, njeri ish ma i fortë se guri. U kry lufta, na ishmi bashkë me axhën në shpi, tre fmit, nana, babi u kthy mas luftës në Kosovë, gjyshja, axha me fmit vet, edhe babi vjen prej punës.